Opozita ka paralajmëruar se në 11 prill është planifikuar të mbahet një tjetër protest për para bashkisë së Tiranës, ku kërkohet largimi i kryetarit të bashkisë Erjon Veliaj, sërish në protest për para bashkisë Tiranë. Të njëjtë, datë të 11 prill, ora 11, të nxjerrim Erjon Veliajn, kreun e organizatës kriminale PSD dhe pronarin faktik të inceneratorit të Tiranës nga zyra, që ka marrë peng dhe e ka vjedhur me parat e korrupsionit të tij, shkruan Belind Këlliçi. Kujtojmë se pak ditë më parë, qindra qytetarë u mblodhën përpara godinës së bashkisë së Tiranës për të protestuar. Protesta u lajmërua nga Aleanca për Teatrin pas arrestimeve të fundit nga SPAK, në institucionin e drejtuar nga Erjon Veliaj, por që ka gjetur dhe mbështetje në opozitës. Në këtë protestë u pan në kryetari grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, deputeti Partisë Demokratike Flamur Noka, Belind Këlliçi dhe vajza ish kryeministrit Sali Berisha, Argita Maltezi. Nuk kanë munguar gjatë protestës as përplasjet me policinë.